Zotë Gjafiri, ju i qëndroni pretendimit se nuk me Berishën nuk fitojnë përballë Ramës. Unë do të tutera shumë që nga fillimi e deri në fund, unë nuk merrem as me opinione, as me pretendime. Unë merrem vetëm me fakte. Dhe ato fakte që unë kam gjetur deri tani më shtyjnë drejt. Po ti të gjë keni thënë drejt... në 2005 me Berishën fituat. Eksakt, këtë thonë këtë gjë. Që ndërkombëtarët mendonin që Berisha do fitonte. Konteksti, konteksti ka qenë komplet tjetër. Në 99-ën, në 99-ën e para njëherë që duhet jetë dëshmitar i gjithë kësaj historie, sigur kam qenë mbështetës shumë i fuqishëm në procesin e reformave 2005-2009 i kryeministit Berisha. Ashtu dhe kam qenë në 99-ën 2000-shin shumë kundra dhe unë ndihem shumë mirë që asnjëherë në politikë nuk kam hyrë tek historitë dhe akuzat personale. Edhe kjo është vërtet. Kam gjetur vetëm të argumenti. Atëherë zotit Berisha i thonim nuk duhet bojkotuar parlamenti. Dhe këtu fillonte dhe mbaronte e gjithë historia dhe nuk kemi lëvizur nga kjo. Në 2001-shin i humbëm zgjedhjet. E dim se çka bërë kryeministri Meta në zonën e Durrësit me mandatet. Kudo fakte këto, pamërsisht raporteve shumë korrekte që kam me presidentin tani. Absolutisht. E dim. Erdhëm në pushtet. Erdhëm në pushtet në 2005-ën. Kur u koordinuan shumë gjëra, si në planin e brendshëm dhe në planin e jashtëm. Tani, e djathta ka një problem. Që nuk mund të quhet e para nuk mund të quhet faktor plus, nuk mund të quhet faktor plus, por është faktor minus. Që në zgjedhjet lokale të 2023-shit dhe në zgjedhjet politike të 2025-s të hymë një lidhje të shpallur në grada. Nga fuqia më e madhe në botë. Kush e konsideron këtë pozitive? Unë nuk bëj debat, unë them për të djathtën kjo nuk është pozitive. E para. E dyta, 6 marsi na prodhoi evidencë. Që megjithëse ne duam ta shohim me optimizëm dhe kush e shef me optimizëm, le ta shohim me optimizëm, nga mënyra se si i lexoi shifrat unë, Berisha mundi keq partinë zyrtare, por u mund keq nga qeveria. E treta, nga 6 marsi deri në partinë zyrtare. Da, në rregull, për shkak partinë zyrtare, inshallah është për shkak partinë zyrtare. E treta, nga 9 marsi deri më 9 shtator. Në këtë periudhë 8 mujore, që Berisha drejton Foltoren, problemi që kryesor që e ka e djatha është si të shkoj, në kuptimin figurativ, si të peshkohet elektorati gri. I gjitha i formacion politik është në autoritarizmin e Berishës, dhe në qofë se këte nga krau tjetër, tiki Basha, tiki Berisha e gjitha meral, ka kolor retorikash, aty Berisha dhe nuk kam dëgjuar asnjë zë në këto 6 maj, s'ka bërë asnjë gabim Berisha, nuk ishte njëri që e mendonte që sulmi me 8 janar ishte gabim, kishte deputet që nuk erdhën aty, sepse ndoshta nuk kemi asnjë zë kundra që të hapi mozaikun për ta thënë. Edhe këtë nuk e shoh pozitive në leadershipin e Berishës. Vazhdojmë poshtë. Vazhdojmë poshtë. Qofse do ishte shqetësimi, qofse vazhdojmë, un po jap argumentat e mia. Vazhdojmë poshtë. Qofse do ishte shqetësimi për të sjellë të djathtën në pushtet, nuk do priste të fliste kur u shpall në ngrata. Po kishte një mundësi më të madhe për të folur mbas 25 prillit.